ndërfehet si kur më parë Bora Zemani, nga darja me Donaldin e gjerë tek suksesi saj. Bora Zemani arriti majat e karierës me moderimin e emisionit, I cili rezultoi deri më tani si një nga programet më të ndjekura në trojet shqiptare, edhe pse nuk ishte drejtuar kur një format të tillë. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet I pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Bora e doli mban më së miri ta përballonte këtë emision kaq impenjues. Në një intervistë të dhënë, Bora tregoi se ishte Olsa, autore e programit, ajo që këmbguli që Bora të drejtonte emisionin. Ajo tha se u mundua gjatë nëse duhej apo jo ta pranonte si ofertë, por sot është e lumtur që nuk e refuzoi ftesën. Tashmë programi ka përfunduar dhe Bora nuk e ka problem të zbulë emrat e konkurrentëve të saj të preferuar. Ajo tha se Fationi ishte një ndër djemtë preferuar për shkak se atij I ka përditur më shumë në emision dhe gjithmonë e ka mirë kuptuar dhe nuk ka hatër mbetje mes tyre. Gjithashtu, ajo pranoi se edhe me Vlani është I preferuar I saj sepse ka qëndruar më gjatë në emision dhe çdo ditë përballej me të. Ndërsa nga vajzat, ajo nuk veçoi asnjë sepse tha se I do të gjitha njësoj. Bora Zemani është përfolur këtë kohë si dhe emra që mund të drejtoj spektaklin Big Brother. Mirë po, ajo e mohoi këtë gjë duke thënë se nuk do ta përballonte dot një format të tillë. Bora foli edhe për lidhjen e saj private, ajo tha se ka vendosur që këtë etutje të mos tregoj asgjë në lidhje me jetën e saj për te ekranit. Unë nuk kam dashur të flas për jetën time personale dhe kam folur shumë rrallë. Në disa momente më është dashur të ja përgjigjer për të shuar kuriozitetin e njerëzve që janë të interesuar për jetën e personazheve të njohur. Nëse unë do të zgjidhja, do të ishte ideale dhe unë do bëj punën time në televizion dhe kur të dal jashtë punës askush të mos më njohë. Kam folur disa herë dhe tani e kam vendosur të qep gojën përfundimisht. Nuk do të them më asgjë për jetën time private, ka thënë Bora me bindje të plotë. Ndërsa sa I përket planeve për zgjerimin e familjes, ajo tha se nuk është planet e saj të afërta, por do ta mirëpresim një fëmijë të dytë. Pervers I sëmur, urimi më I çmendur I Sarës për atë dheun që askush nuk e priste. Adhe Gjeravina feston sot ditëlindjen e tij të 29. Mes urimeve të shumta që ish konkurenti ka marrë në rrjet sociale. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet I pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Ajo që ka rënë më shumë në sy është dedikimi I Sara Malaj, me të cilin doli çift nga programi. Bukuroshja bjonde e ka uruar të riu nga Gjakova në mënyrën që askush nuk e priste. Ajo ka publikuar një foto të saj në instasori ku shfaqet duke mbajtur në dorë tortën tepër të veçantë për Adeon, ku mbi shkrimi I saj ka marrë gjithë vëmendjen. Më pas, ajo I ka bërë një urim më të ndjerë duke ndarë një fotografi nga festa e një nate më parë me Adeon, ku thotë, uroj që ditëlindja jote të jetë aq e lumtur sa më ke bërë ti mua. Kujtojmë që sot në mbrëmje ish konkurrenti ka organizuar një festë të madhe për ditëlindjen e tij, ku ka të ftuar të gjithë kastin e programit dhe jo vetëm. Landi I West Side Family sot dhe lajmin që u bë baba për herë të parë. Të gjithë u surprizuan pasi ai është një nga ato personazhe të njohur që flasin shumë pak ose as pak për jetën private, kështu që ne e dinim se ishte I dashuruar. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet I pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. E dinim që dëshironte një fëmijë, por nuk e kemi ditur kur cila është partneri e tij dhe këtë misteri I erdhi fundi në këto ditë të veçantë për çiftin. Eva, një vajzë brune simpatike, është ajo që I ka rrëmbyer zemrën Roland Hysit. Sot ajo ndau një postim në Facebook ku ka zbuluar dhe emrin e voglushit, I cili është Lukas.
Replikon keq nëna Antonelës ndaj Arjan Konomit. Çfarë e acaroi atë kaq shumë? Një ditë më parë Antonela ka dalë nga emisioni vetëm duke qarë, duke theksuar se me Vlani ishte penguj i saj më i madh. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Pas largimit ka reaguar nëna Antonelës në Insta Story në Instagram. Në një shkrim të gjatë, ajo i sulet Arjan Konomit duke i treguar atij se është shumë e zhgënjur. Ajo kërkon nga Arjani të jetë korrekt, kujtojmë se nëna Antonelës shkoi në program e mbushi me lëvdata Arjanin, por marrëdhënia e tyre u përçan. Antonela Berisha ishte konkurentja e radhës që vendosi të largohej nga programi i Beqare. Mes lotësh ajo shpreh se me Vlani kishte qenë pengu i saj më i madh. Para se të ikte nga emisioni, opinionisti Arjan Konomi i tha asaj disa fjalë. Ai e konsideroi fodulle, mendje lehtë, mendje madhe dhe theksoi se dëshira më e madhe Antonelës ka qenë të luante me djemt, prandaj shqyr që nuk u përputh me ndonjë. Arbana Osmani reagon për herë të parë për emisionin që po pretendohet se ajo do të moderoj. Arbana Osmani dhe Luana Vjollca kanë qënë dy emrat më të përfolur për gjatë këtyre javëve të fundit. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Dy moderatorit më të suksesshme kanë qenë kryefjala e mediave për shkak të një lufte që thuhet se po bëhet mes tyre për të moderuar Big Brother VIP. Megjithatë, deri më sot nuk kemi pasur asnjë reagim nga dy moderatorët. Megjithatë, Arbana nuk i ka shpëtuar kuriozitetit të fansave në lidhje me këtë çështje dhe gjatë një interviste virtuale dikush e ka pyetur: "A je ti prezantuesja e Big Brother VIP? Na trego, të lutem." Arbana nuk ka dhënë asnjë lloj detaji duke u përgjigjur: "Patjetër që do t'ju tregoj kur të vi momenti." Këtu nuk ka asnjë përgjigje të drejtë për drejtë, por Arbana lë të kuptohet se gjërat nuk janë ende të qarta as për të, dhe ndaj nuk dëshiron të flasë derisa të ketë një vendim përfundimtar. Nxori foton në krevat me anën. Arjoni habit me deklaratën e tij. Disa muaj më parë, Arjoni u përjashtua nga programi pasi publikoi një foto me anën në krevat. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Ditën e sotshme, ai ishte sërish pjesë e programit, kur tha troç se nuk është penduar për veprimin e tij. Jo, nuk jam penduar sepse çdo gjë që kam kaluar dhe me femra të tjera më përpara, sot nëse do t'i takoja rrugës, do i puthja në të dyja faqet dhe ku di un, do i uroja gjithë të mirat. Unë nuk jam njëri që mbaj inate me njerëz. Disa persona e kërkojnë, nuk e meritojnë. Ky ka qenë mësim sepse ka shumë femra që kanë atë lloj karakteri, ka thënë Arjoni. Fumbohet Bora Zemani nga një koment i një ndjekse në Instagram. Ajo ja kthen duke i thënë: "Bora Zemani, një emër tepër i lakuar në mediat roz kohët e fundit, kjo për shkak se ndodhet në moderimin e një programi që po sjell shumë polemika në rrjet."
Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Moderatorja së fundmi ka postuar një foto para festës së përfundimit të programit dhe shkruan Qetësia pas fortunës. Mirpo një nga ndjekësit e saj ka vënë re një detaj. Bora është fotografuar me taka në rër, një parogjykim që shumë persona e bëjnë hera herës, me apo pa të drejtë. Këtë nuk duam ta themi ne, por çfarë përgjigje ka marrë nga Bora? Nuk isha për plazh, dola sa për foto, i kthehet Bora pasi me siguri ishte në dieni që këto komente do t'i vinin edhe më mirë i ka paraprirë. Blerimi i habit të gjithë, shpreh hapur pëlqimin e tij ndaj Bora Zemanit. Edhe pse programi u mbyll në mënyrën më të bukur, prap disa djem dolën beqar prej andej dhe janë akoma në kërkim të dashurisë. Një prej këtyre ka qenë dhe Blerim Dauti. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Ai, edhe pse pati disa takime me Antonelën dhe Aristelën, por si që duket, asnjëra nuk e kishte shkruar që të përfundonte me të. Në një emision, ai na habiti të gjithve, tani me një koment që ka dhënë lidhur me moderatore Bora Zemani. Ai shprehet se ajo ka qenë dhe i ka ngelur shumë fiksim, dhe sa keq që nuk ishte konkurente. Madje shprehet i bindur se jo vetëm ai, por të gjithë djemt e kishin qep dhe fiksim. Nuk e dim se si e ka marrë këtë Bora Zemani, e cila duhet theksuar se vazhdon të ngelet një mami beqare pas ndarjes që duket ka ndodhur me Donald Veshaj. Sara reagon pas aludimeve se u nda me Adheun. Ka qënë koha që s'ma varte. Sara dhe Adheu për para pa kohë u larguan çift nga programi, por shumë komentues në rrjetet sociale aludojnë se ata të dy vetëm aktruan. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Madje në ditëlindjen e Adheut, ajo nuk u pa askund prezente, ndërkohë që ish konkurenti festoi me vajzave gjysmë të zhveshura në klub dhe jahtë. Pas gjithë kësaj, Sara reagoi me një video ku shihej Adheu duke vallëzuar me konkurrentë të tjerë të programit dhe injoronte atë. Ka qenë koha që s'ma varte, shkruan ajo, sipër videos, ndërsa Adheu e ka rishpërndar duke shkruar: ndodh shpesh kur e do një person shumë dhe nuk e di si t'ia tregosh para atij personi. Jasmina fillon flirtimet hapur me Fation Kuqarin. Jasmina duket se e ka harruar leht Andi Artanin, me sa duket, dhe hidhet në sulm për Fation Kuqarin. Po qarkullon një video ku Jasmina në form shakaje i alyp Fationit. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Duke plasur edhe të qeshurat më pas. Nuk dihet nëse Jasmina e ka bërë këtë gjë për të bërë xhelos Andin, apo me të vërtet e ka me Fationin. Kujtojnë që lidhja e saj bëri buj dhe menduam se ishin për njëri tjetrin, por që mbaroi shumë shpejt dhe tani ata kanë filluar jetën e tyre. Ku Andi vazhdon flirtimet me Dion Afonën, ndërsa Jasmina duket se po afrohet me Fation Kuqarin. Nuk dim akoma sa të vërteta janë këto zëra, por ne morëm shkas me videon që po bën Nami në rjetë.
Lediana nuk përmbahet, shpërthen kundër Mevlanit dhe hedh akuzam. Mevlani e cilësoi këtë veprim të Ledianës si një justifikim për të ndarë prej tij dhe me bindje të plotë u shpreh se ata të dy nuk do të jenë më bashkë nga sot e tutje. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Miru pas këtyre fjalëve nuk mungoi as reagimi Ledianës, kjo e fundit të shprehur e revoltuar përmes një postimi në Instagram. Ajo thotë se nuk e kanë ftuar për të sqaruar në program dhe madje thotë se pas këngës që Mevlani shkroi për të, fshihet një vërtet tjetër. Nuk ngrihet asnjëherë imazhi duke ulur imazhin e tjetrit, aq më pak duke u viktimizuar. Kjo është drejtësia juaj që flisni në emision për mua dhe unë që duhet të isha prezent për të sqaruar gjërat nuk më ftoi njëri. E nëse unë pas kam shkuar për famë dhe jam shtirur, pyes veten, po të tjerët për çfarë? Për klikim e këngësh, me cilin shpirt e shkruajtë këngën time? Se e vërteta është ndryshe, shkruan Lediana.